Atëherë, si që mërët veshë edhe nga komunikata për shtype bashkisë Shkodër, rrëth orës 2:40 ka pas një defekt në stacionin e Dobraqit si rezultati luhatjeve të energjisë elektrike. Në tre gjyths, gjithë stafi teknik, brigada e gatishmërisë, kanë ardhë dhe po punojnë me gjithë kapacitetet për të bajtë mujtën vëmjen punë stacionit dhe dhanjen ujtë gjithë qytetit Shkodrës, se dhe në të momente jena ka ujtë në gjithë Shkodrën. Në luhatit të tensionit janë dëmtu tre boksa, ose tre panele kryesore stacionit, janë dhjek tre lëshusa, 1200 dhe 260, bashkë me rele, me kabla, me gjitha, si dhe rezultat i mbi nga rkes nga luhatit. Po normalisht kjo është diska pa pritën dhe nuk është ndorën tonë, i bajthiri ose tës, ose es, gjitha tyne që kena kontratë që nga përnizojnë, që tjenë safat dhe menshme, sidomos në lidhje me furnizimin e linjës ujselësit. Kjo vjen, furnizimi vjen nga Shkodra Njëshi, nga në stacioni Shkodra Njëshi, është lije veçantë, vjen direkt, por këto vjenë si rezultat i mbi nga rkesë, se në këte orë, pra nga rkesa kudo, bje nga ora 12 e natës, një, dherë nga ora 6 nga rkesa është e ka ra në gjithë qytetin dhe për rrëlloj ka pas mi nga rkesë një e jonë. Nuk është problemi për hershëm, por ne kena shumë me kyqin e me shkyqin defekte, ne na ndodhin shumë gjatë ditës dhe realisht është e pa pranueshme, se sa herë që ka luhatje e tensionit, kyqi dhe shkyqi për çdo lloj arsyet në stacion, stacioni i ujit gjithë Shkodrës, stacioni Dobraqit del jashtë punët. Dhe kjo merr një kohë të caktuar për me rikuperu, për me hynë punë. Kjo është disa da herë, ne kena pas edhe djegje të transformatorave, kena pas edhe djegje të paneleve, edhe të pushpimet, por ky dami që është ka ndodhur sot ka vlerën e 200.000 lekëve treja, faktisht, për institucionin. Për sa i përket damit nuk na është përgjigjë kush asnjëherë, se normalisht gjithë kontratat nuk janë 100% zbatueshme, por edhe ata kanë problemet e tyre se rrjeti është i amortizuar dhe atje në arvite.